Lorikcana shtëroi më i ri Lacios. Futbollisti kosovari dhuroi një fitore të rëndësishme dhe tre pikë ekipit të tij në transfertën e vështirë në Firenze ndaj Fiorentinës. Futbollisti shqiptar shënoi një gol spektakolar në stilin gërshër dhe u bë njeriu i ndeshjes kur askush nuk e priste. Në rastin e golit kam reaguar me një instinkt të pastër. Ato situata nuk mund të mendoj shumë, ka thënë 30 vjeçari pas ndeshjes. Ai u gëzua më shumë me fitoren e arritur, e cila ngriti ekipin Bardhë-Kaltër në vendin e 8 në tabelë me 38 pikë të grumbulluara. Kjo fitore na mundëson të shkojmë përpara në rrugtimin tonë në kampionat. E kishim përballë një skuadër të fortë, por ishim të përqendruar siç duhet gjatë ndeshjes. Kur jeni në avantazh duhet të qëndroni vëmendshëm, pasi një kundërshtar si Fiorentina mund të të ndëshkojë. Kemi ende nevojë për shumë përmirësime, pasi në momente të tilla të lojës duhet të synojmë të shënojmë edhe një tjetër gol, tha futbollisti nga Gjakova. Ndërsa Cana luajti titullar në Artemi Franki, portieri kosovar Etrit Berisha përfundoi edhe në këtë ndeshje në pankin, pasi trajneri Edi Rea e preferoi më shumë portierin Federico Marchetti. Кстати говоря, ошибся в последний момент Гонсало Родригес.